Shtabi i Emergjencave Civile është mbledhur me urgjencë në prefekturën e Fierit në prani të zëvendës kryeministres Belinda Balluku për të analizuar situatën e krijuar nga reshjet intensive të shiut dhe përmbytjet në disa zona të qarkut. Sipas autoriteteve, gjendja më problematike paraqitet në zonën e lumit Vjosë, ku rritja e nivelit të ujit ka sjellë rrezik për banorët dhe pronat e tyre. Duke garantuar angazhimin e plotë të gjithë strukturave vendore dhe atyre qendrore, Balluku u bëri thirrje banorëve në zonat e rrezikuara që të bashkëpunojnë me autoritetet dhe të ndjekin udhëzimet e emergjencave civile, veçanërisht në rastet kur kërkohet evakuimi. Ajo theksoi se mbrojtja e jetës së qytetarëve mbetet prioritet absolut në këto momente. Ne e kemi shumë të qartë që banorët, e kemi parë këtë dhe gjatë periudhës së tërmetit për të thënë drejtën, që banorët zakonisht nuk duan të largohen nga pronat e tyre, por jeta është e rëndësishme në këto momente. Sigurisht ne kemi marrë masat, ku është dhe Ministri i Bujqësisë, për sa i përket të gjithë angazhimit për mbrojtjen dhe shpëtimin edhe të gjësë gjallë në këto momente. Duhet të jeni në dijeni që kryeministri është duke dizenjuar së bashku me Ministrinë e Financave në këto momente një paketë e cila do të garantojë dëmshpërblimin si për pjesën bujqësore ashtu edhe për banesat. Nga Novosela, Balluku bëri të ditur se mëngjesin e së premtes do të mblidhet Komiteti i Emergjencave Ndërinstitucionale, ku në fokus do të jetë plani i masave për përballimin e situatës në rang vendi. Po ashtu në orën 8:30 në Kryeministri, nën drejtimin e kryeministrit Edi Rama, do të zhvillohet një analizë e detajuar e situatës së krijuar nga reshjet, ku pritet të përcaktohen edhe vlerat e kompensimit për banorët e dëmtuar, si dhe ndërhyrjet e tjera shtetërore të nevojshme për menaxhimin e emergjencave.